Pandemia duke se ka zhytur në një krizë të thellë tregtarë të tregut industrial të Zdrales në qytetin e Shkodrës, kryetari BSPSH Shkodër Albert Tuka thotë se tregu është në falimentimi total, prandaj kërkohet që taksa vendore të falet, duke u drejtuar me këtë kërkesë Këshillit Bashkiak Shkodër. Edhe për shkak të pandemisë, për shkak të varfnisë, për shkak të papunësisë, ky treg nuk është në gjendje të provojmon këtë drejtim, por është drejt falimentit total. Shumë shpejt ju mediat do të shihni se ky treg do të mbyllin dyert. Taksën vendore, ky treg nuk është në gjendje ta paguaj, po vjen fundi i qershorit. Ligjërisht ky biznes i vogël, biznes social, duhet ta paguaj deri në fund qershorit, pra taksën vjetore, nuk janë në gjendje ta paguajnë për shkak se asnjë lekë xhiro. Ky biznes që është mbrani ju do ta shihni vet, nuk ka bë as edhe 100 lekë vjetër xhiro. Prandaj i thëmë Këshillit Bashkiak, i cili ka në operimit e tynet që veprojnë urgentisht për t'i falë taksat, për këtë biznes taksat vjetore, bandë fjallë, pakten për 6 muaj. Masi, asni për i këtyne nuk është në gjendje që t'paguj taksen vjetore, taksen lokale, pra flitet, nuk është në gjendje për t'a pagu. Në këtë rast, i kërkoj edhe nërhymje në kryetarës bashkis, Zojës Vultana Ademi, për të batë mujtën, pa më varsi saja nuk ka gjendur, sepse e ka Këshilli Bashkiak, po i lutem Këshillit Bashkiak që të krijojë një lobing dhe të falin taksat lokale për këtë biznes këtu të paktën, jo për këtë biznes, bëhet fjalë edhe për biznese të tjera, po këtu është vend qendrimi joni, sindikatës më të fuqishme që ka tregu Izraelës, pra bëhet fjalë që ti falin këtë taksat të paktën për 6 muaj. Ndërkohë një nga tregtarët e këtij tregu shpreh se nuk e ndjen ndihmën e qeverisë. Nuk kanë tonë as pak ndihmën që pretendon qeveria që na ka dhënë ose nga ana pushtetit lokal. U pretendu prej kryeministrit që me të madhe bile paga luftës, por na ata lekë që i kena tërhekë, që ka pasë, edhe shumë që i si kanë marë, por edhe na që i kena marë, i na detyru me pagu sigurimin shoqënore, kështu që nuk kena pasë në i njim për e kësaj. Të është i këtë mujë vjen puna, pagu më taksat tjera, taksat vendore, mujën tjetër në korrik janë prapë që do të pagu në sigurimin shoqënore, Na kena të pa mujtën, në rrasë nuk në nëmon qeveria me në ndim tjetër, adhe pushtetit lokal me në i falë të taksët dënore të pakten, na kena të pa mujtën një pagu, sepse jena në gjanje të zero, na praktikisht jena të falimentum. Të është në këtë rrasë që do të me kenë piku i trektimit, nuk ka njërës që dinë në ble. Si që shihet nga pamjet, në këtë treg janë me 10 biznese që kanë ulur qepenat si shkak i pandemisë, por dhe mungesë mbështetjes nga qeveria.